nisim fillimisht me ty për të mësuar, sepse keni qenë dhe në terren për gjatë ditës së djeshme, keni komunikuar dhe me familjarët. Çfarë dihet deri më tani? Ndoshta nga të dyja palët, edhe familjarët edhe palët. Sigurisht, një gjerje ronde e cila më ronda është për familjarët, sigurisht, por nuk mund mos mbetet e ronde edhe për mjekun anestezist, sepse unë me gjitha komunikimet që kam patur dje me mjekët e tjerë, fjali e parë që më thonin ishte, nuk kam mjek në botë që do t'i ndodhë një gjë e tillë. Referuar pretendimeve të familjarëve, në fakt, duket që situata është shumë e ronde, duket sikur aty ka gabime të ronda mjekësore. Ndërkohë referuar deklaratës për shtyp që bëri mjeku në orët e mëvonshme, duket sikur gjithçka kishte qenë në rregull dhe ka qenë fati i keq i fëmijës që ka psuar këtë humbje ndjenja, është kapsuar këtë gjendje kome dhe më pas fatkeqësisht ka humbur jetën. Tani, unë do doja në momentin që do të shtohen dhe të ftuarit e tjerë për të bërë disa pyetje me familjarët dhe për të marrë disa gjëra. Atëherë, pikpyetja e parë është përgjat bisedimeve që unë kam patur me një pjesë të mirë dentistësh, sepse këtu kemi të bëjmë dhe me një ndërhyrje dentare, pra mos ta ngatrojmë vetëm me anestezin. Ne kemi kërkuar mjekët që ta bëjmë këtë lloj sqarimi, pse ndoshta mund na pyesin dhe të ftuarit pse nuk kemi, ne kemi folur me shumë dentistë, shumë stomatologë dhe nuk kanë pranuar që të vinë studio për shumë vështirë që të vi dikush dhe të flasë ty për kolegët. Ty çfarë kanë thënë? Është e vështirë. Atë referuar asaj çfarë mua kanë thënë dentistët, sigurisht e kanë konsideruar, nuk e di mjeku anestezist, si një gabim të rëndë që kur fëmija ka patur probleme kardiovaskulare, si pas dentistëve është mirë që të shmangej narkozat e bërë të ky fëmijë. Me gjitha të në një rast të domosdoshëm, nëse mjeku pretendonte që kishin bënë me një infekcion dhëmbësh tek një fëmijë 3 vjeçar që për ta 14 dhëmbë të infektuar, 12 apo edhe 10 është e pamundur që të ndodh, do të duhej që fillimisht të kishte marrë të paktën 3 ditë antibiotik. Në rast mungese, atëherë ndodh 3 ditë më parë. 3 ditë më parë para ndërhyrjes të kishim një antibiotik, emrin e cilit sigurisht do ta hap dhe do ta shoh tani se si quhet. Antibiotikët janë të njohur. Kjo ishte si procedurë. Kjo është si procedurë, pra është protokoll. Protokoll. Dhe unë në asnjë moment të shpjegimit të mjekut anestezist nuk pash një shpjegim të tillë. Pra mungon të fakti që, me gjitha të unë duhet pyes familjarët për të marrë vesh se sa ditë për para dhe nëse ju a ka rekomanduar mjeku dentist një antibiotik të tillë. Nëse nuk ju a ka rekomanduar, atë këtu kemi të bëjmë me një gabim mjekësar. Dje me sa kam patur do të mundësi që edhe të shoh nga biseda, nga konfirmimet e gjyshit, ka qënë që ditën që kanë shkuar për të bërë kontrolin, atë ditë, kanë filluar edhe që të bëjnë ndërhyrjet e djalit. Pra ky ka qenë komunikim. Tani në momentin që mua mjeku më pretendon nuk e di do doja të ndërhyjnë të pak edhe jo se do ndalim tani te anestezist me fjalën e tij. Tani në momentin që ti shkon për një infeksion dhe ti nuk merr antibiotik, më thoni një rast ku keni shkuar të bëni ndërhyrje dhëmbi dhe keni patur të infektuar, të keni ndërhyrë direkt në vatra infeksioni, nuk ndodh. Është e pamundur.